pas shkëputjes publicitare dhe zonja Vjolca ka nxjerr këtu biskota çokoladë të bardh. Jam, jam, jam. Është ëmbëlsirë? Ëmbëlsirë është. Ëmbëlsirë. Është një tortë. Në momentin e fundit kur ju doni të bëni ëmbëlsirë, keni biskota nga më të thjeshtat në shtëpi dhe nga më të lirat. Biskota vetëm e rëndësishme është që të jetë pa yndyrë. E thjesht fare, shumë janë pa kripë të ëmblet. Dhe shumë të lira. Do të marrim një pakë e gjysë biskota për këtë tepsi. Do të marrim 2 pakë buding. Buding vanilje? Vanilje. Mund t'i vendosni ose 2 gjysë ose mund t'i vendosni edhe një maj. Një maj. Po edhe kaq mjaftueshëm është. 2 pakë. Nëse ju doni shpejt, se nëse do ta vendosësh në frigorifer, 2 janë fiks fare. Këtu do të hedhim vetëm 4 lukë sheqer. 1 2 3 4. Kush nuk e ka budingun? Nuk ka buding. Do të mjaftoj të vendosi qumshtin me 2 lukë miell dhe 2 lukë niseshte dhe 2 të verdha beze. I trazojmë të gjitha në gjendje të ftohtë dhe ngatel ngadalë derisa ajo të bëhet të kthehet në një krem. Nuk ka fare problem, mund të zvendësohet shkëlqyshëm edhe kështu. I trazojmë këto me qëllim që budingu mos të bëhet me kokra. Këtu kam vendosur 800 ml qumësht që të ngrohet. Këtu kam 200, do më thënë 1 litr. E trazojmë fillimisht me të ftohtë, aty është pak fare ngrohtë. Ah, ja era e vaniljes. Po, shumë e rëndësishme që të jetë buding vanilje, jo me kakao, me që... Bëhet, po nuk... Po kjo ka të aromën e mirë të vaniljes po, bravo. I shkon edhe biskotës shumë. Ky qumshi këtu është pak i ngrohtë. Jo, në val, po pak fare i ngrohtë. E hedhim këtu, duke e trazuar vazhdimisht. Dhe tani du t'a vendos në zjarr, deri sa këtu të më bëhet një mas kremoze. Mas kremoze dhe e lidhur. E lidhur shumë. Po përgatisim... E plot. Në mën konsistenca, tjetë e plot. Po. Një tort të shpejt, të thjesht, që mund të përgatisni në shtëpi, me biskota, me këta përbërës pra që po ju të regon dhe zonja Vjolca, të cilët ne do të sillim tani edhe në përmjet recetës, që të keni mundësi të shënoni shpejt e shpejt. E shojmë së bashku se çfarë do të ju duhet për recetën nr. 2 që po ju të regojmë tani me zonjën Vjolca. Me që kemi parë dërë më tani, na duhem plot gjëra të shishme, si që janë biskotat dhe çokolata e bardhë, por leti shohem të gjitha së bashku. Torta më e thjesht pa pjekje. Ju nevojitet 1 litër qumësht, 2 pako buding vanilje, 100 gram çokolata e bardhë, 4 lukë gjelle sheqerë, 50 gram gjalpë, 1 dhe 1 gjysëm pako biskota pa yndyrë, pra të thjeshta, dhe 50 gram kokos pluhur. Po. E, edhe kjo do të na duhet. Po, tani e kuptova çfarë është kjo poezia. Pra që nga pluhur kokosi ajo që kemi aty në enë. Po, këtu është pluhur kokosi, këtu është 60 gram në fakt. Aq janë pakot, e gjenë në çdo supermarket. Çokolata nuk është e thënë që të jetë fondente, ha? Mund të jetë edhe një çokoladë e zakonshme me qumësht. Po, mund të nga këto që shiten paketuarat për edhe për konsumim të shpejt, pra jo vetëm atë të ëmbëlsirë. Po dikush e pëlqen të zezë, mund të jetë vetëm të jetë çokoladë. Shumë mirë. Këta do jenë përbërësit siç ju atreguam tek receta që do t'ju nevojiten për këtë tort të shpejt që mund ta bëni fare thjesht. Ajo që ne na shkon më së shumti në mendje veçanërisht këto ditë është të ham një ëmbëlsirë. E pse jo të mos përgatisim këtë, sidomos tani para fundjavës. Një ide e mirë është. Çka ku e bëjmë në një ëmbëlsirë? Po tani them pa pjekje për arsye se tet fjala tort, patjetër duhet bësh atë bazën që është me pendespanj. Po. Që është, e kemi bërë pandespanjën këtu, nda që e pret, nda që i hedha ato nga pak dhe i pjek. Kështu që duke zvëndësuar me biskot është shkëllqyshëm. Zonja Vjolca, mund të kalojmë pak tek produktet e kompanisë të Uta, ndërko, sa të bëhet kjo janë këtu. Kremi, dua t'ju tregoj edhe njëherë adresën ku ju mund të klikoni për të bërë blerje tuaja,
Në kompaninë Teuta, eshop.teutadurës.com, kjo është adresa ku ju mund të klikoni dhe të porosisni online, që t'ju vinë produktet në shtëpi dhe të mos ju duhet që të dilni të jeni në kontakt me njerëz të tjerë, apo ndoshta dhe nuk keni dëshirë që të dilni xhiro, i doni gjërat në shtëpi shpejt e shpejt. Kaq thjesht, me këtë adresë, eshop.teutadurës.com, Tirana dhe Durrësi, mund të porosisin dhe porosia do t'ju vi falas në shtëpi. Sigurisht që i gjeni edhe në çdo market të mundshëm të Shqipërisë produktet e kompanisë Teuta dhe janë të shumta, mbi 150 lloje. Ne këtu po ju tregojmë nisështen, thjerrzat, fasulet, orizin i cili vjen në disa versione, makaronat që vijnë në disa versione. Ju mund të përgatisni çfarë të dëshironi, fare thjesht, duke bler pra ato çka ju nevojiten vetëm në një adresë, sidomos pra për Tiranën dhe Durrësin flas në këtë rast, edhe vaji dhe salca të ndryshme dhe nuk do t'ju mungoj asgjë në shtëpi. Do t'ju vinë në kushtet e duhura, do t'ju vinë fare shpejt dhe mund të përgatisni receta të shumëllojshme. Faleminderit Teuta Company. Ndërkohë po përgatisim recetën numër 2, kujtoj pra që po përgatisim një tort shumë të mirë, të ëmbël, fare të thjeshtë dhe shumë të shpejt. Zonja Vjollca po përgatit. Dhe fare me pak lekë, se harroj ta thot këtë. Edhe kjo është. Edhe kjo është si gjithmonë. Po përgatisim një puding me aromën e vanilles. Po me vanilje. Duhet jetë e bardhë, sepse unë do ta bëj, do ta trajtoj pak, nuk mund ta quaj tort Raffaello, po, se ka përbërës të tjerë, por një imitacion do t'i afrohet pak sa shumë pak dhe shijes së Raffaellos, që është me arkokosi. Arkokosi. E vërtet. Ja, dhe pak këtu tani se ka filluar dora mua të më rëndohet. Mora këtë kauçukun se ajo shumë mirë. Teli na prish henët. Ndërkohë në furë kemi vendosur tavën numër 1, tavën e recetës numër 1, pra, ishte një tavë shumë e mirë që aromën këtu në studio e ka fantastike, po do t'ju atregojmë nga fundi të pjekur pra dhe se si do duket tava në fund. Dua të tregoj pak edhe produktin Diva që kam këtu, të shfrytëzoj momentin për të përfunduar me ato çka ne duhet të bëjmë, të falenderojmë partnerët tanë. Diva është produkti i cili vret 99.9% të baktereve, viruseve dhe mikrobeve. Mjafton ta spruconi 15 deri në 20 cm larg dhe e keni gati dezinfektimin e pajisjes që ju keni vendosur të pastroni nga bakteret. Dhe unë jam gati këtu. U bë? U bë. Konsistencën e shikoni, ja. Gjithçka është gati, e largoj. Dhe mbasi e largoj, do të hedh këtu gjalp. Ka marrë si pamje krem pasticerie. Bravo. Ai që ju thash unë afrohet me kremin e pasticerit. E trazoj gjalpin, jo, gjalpi duhet jetë në temperatur ambienti, si, edhe duke nxjerrë nga frigor, nga frigoriferi, se në këtë temperatur, shiko, e lëmon dhe e shkëlqen. Hedhim dhe çokoladën, i trazojmë bashkë me çokoladën, dhe çokolada do të shkri, dhe kjo tort, mbasi të përfundoj, do të vendoset në frigorifer për një orë, një deri një orë e gjysë. Për arsye se dhe gjalpi dhe çokolata do ta lidhin, sepse këtu nuk kemi absolutisht, siç bëjmë ne ke cheesecake-u, që ke vendosim gelatin. A, kuptova. Dhe do të pritet shkëlqyshëm me thik, dhe porcionet pothuaj se janë të dukshme, ja, u shkri dhe çokolata, shiko, është një krem, ja, u shkri. Sa e mirë. Tani, nuk do presim fare që të ftohet, për arsye se biskotat, kur të zbuten, do të bëjnë tamam si një pendispanje e hollë. Vendosim biskotat në tepsi, na u thyë kjo, s'ka problem. Ti shtrojmë. Pra, për këtë tepsi që kam unë këtu, ta shojmë. Duhet 36 biskota për ta bërë. Që tjetë e plot dhe të shtrojt e gjithë shtresa, pa hapsira. Ja. Shumë bukur. Një bazë, këtu poshë, do 12 biskota, prandaj dhe do një pako e gjysë. Duket edhe nga ekrani që të
ta kenë më të thjesht edhe zonjat që ndjekin nga shtëpia. Po thuaj se ky krem do ndahet në 3 porcione. E hedhim. Sa mirë duket. Këtë nuk e lë pa e provuar. U doj dorë. Me një lukë tani. E nivelojmë. Pak vështirë këtu kur ta heqim pak. Jo, jo, s'ka problem, se lëvizin çik biskotat, po ja e mbaj këtu me dorë. Kjo është receta që po përgatisim tani, është një ëmbëlsirë shumë e shijshme. Sepse duket që nga aroma, po edhe nga përbërësit. Fare thjesht mund t'i plotësoni dëshirën të vegjëlve tuaj duke përgatitur këtë ëmbëlsirë. Po dhe të mdhenjve? Po dhe të mdhenjt, po e po kurrim do të pa një çik të ëmbël. Ja. Këto anët do të rregullohen sepse në moment që ne do të ngjeshim biskotën, del vetë ajo ndaj nga poshtë. Ja, edhe pak këtu. Që të jetë një trajtshme. Po, shtresa duhet të jetë një trajtshme. Tani do ta pudrosim fare lehtë me ark kokosi. Dhe këtë gjë do ta përsërisim 3 herë. Sa herë të doni juve. Ose po. Rrisni ato... Katet. Katet. Rrisni dhe përbërësit edhe jeni okej. Okay. Ja. Shumë mirë. Them që do ju pëlqej. Do na pëlqej shumë, sepse duket nga tani, përbërësit. Tani, në ato drejtim që i vendosën biskotat, në ato drejtim do t'i vendosim prapë. Mm-hmm. Një. E shikoni se çfarë recete të mirë na ka sjellë sot zonja Vjollca për adhuruesit e çokoladës edhe të të ëmblave, që mund t'i përzieni kaq mirë me biskotën, me pudingun, edhe të formoni një tort, një ëmbëlsirë nga duart tuaja, shumë të shpejt, madje këto janë edhe zgjidhje për rastet për shkakun kur do vi dikush në shtëpi dhe s'ke shumë kohë të dalësh të bësh pazare. Shpejt e shpejt me çfarë ke? Dy biskota, dy budinge, këto edhe ja ku bë. Po si kur ta mbaja unë, apo nuk në regu? S'ka problem fare. Thjesht që të thjeshtoj, se është edhe rënd edhe nxet. Shumë e mirë. Kremoze. Dhe shkoj goja lëng. Një dhe pak, sa të mbarosh ti bisedat po, me të ftuarit, kjo është gati. Do jetë gati. Ne do ja tregojmë pa diskutime edhe në rrjetet tona sociale, atje ku shpeshherë ju them të na ndiqni sepse i gjeni me fotografi recetat që janë përgatitur dhe gjithashtu në YouTube gjeni të gjitha këto që ne po xhirojmë tani në transmetimin live, do t'i keni pra edhe të pasqyruara në YouTube. Përsëri. Sa herë të dëshironi. Mund t'i klikoni. Përsëri ark kokosi. Zonja Vjollca, ne sot në fund, pra pas fleshit informativ, kemi një intervist shumë të veçantë. Do t'jemi me grimjerin Rakip Lamaj, i cili është grimjer, ka qënë grimjeri Kino Studios për filmat shqiptar. Ashtu, e? Po, nuk e di, besoj ti i pëlqen filmat shqiptar, se... Po, pa, unë jam rritur me filmat shqiptar. Kështu që duhet kesh nostalgji edhe për personajët të ndryshëm edhe filmat të ndryshëm. Edhe pse i kam parë, vazhdoj, sepse filmat shqiptar ke batutat janë si asnjë film tjetër. Edhe pse kanë qenë në diktaturë, prap ka gjëra që spikatin shumë në memorien tonë. Edhe që mbeten koherente në faktësimësime. Ne do të kemi pikërisht grimjerin, ai që i realizonte ato personazhet me paruket, me mjekrën, gjithë detajet që duheshin, pra. Dhe na ka treguar gjëra shumë të bukura. Pas kemi një artist, pse s'ka? Po, po, një artist. Edhe bëhet fjalë për histori prapaskenash, ato që ne nuk i dim. Ne kemi parë filmin, po se çfarë ka ndodhur, nuk e kemi iden. Ndërkohë kemi shtresën tjetër të biskotës të shtruar. Po, ja, po përfundon, se unë nuk mundem ta lekur në garuzh gjithë këtë masë kremi. Gjëja që mua më pëlqen shumë zakonisht kur bëj kek. Po, që? Është atë pjesën e papjekur kur basi e kam pas ta pastroj tasin edhe rasën.
E kam shumë qef atë. Ta pastrosh, ta hash? Po. Brum? Po, të pa bërë. Më pëlqen. E di që nuk është që jam më e mirë për të bërë. Po pse vetëm unë e bëj këtë gjë? S'ka mundësi. Asnjë nga ju nuk e bën këtë? S'më ka ndodhur ndonjëherë. O zot, speci e rrallë që kam në këtë aspekt. Ti ke shumë lezetshme kjo. Oj, kam shumë qejf atë pjesë. Ja. Duket shumë e mirë. Shumë e mirë do jetë, ja prit një minutë, se përfundon dhe pak tani. Kemi dhe ko, kemi dhe të sa minuta. Ko plot të përfundon. Shumë bajni biskotët, ja, se nuk bindë ndo njëre. Ka akoma dhe të nxerje dhe në qikë. 5 minuta kemi në dispozicion, besoj na dalin jo vetëm për të përfunduar tortën, po të hedhim edhe një sy më vonë tavës. Ta shohim një herë tani un. E ja ta shohim pak tavën, më ndihmo. Ja, mishi ka marr atë ngjyrën e art. Po duket fantastike zonja Vjollca. Ah, çfarë arome. Është shumë e mirë. Besoj se ka nevojë edhe për pak fare pjekje, sa të marri edhe pjesa e kremit atë shtresën, ngjyrën. Kjo është receta numër 1 të dashur miq, të cilën po presim që të përfundoj krejtësisht. Ishte shumë e thjeshtë, por mbi të gjitha shumë e shijshme. Ndërkohë jemi duke përgatitur recetën numër 2 që është një ëmbëlsirë. Po e vesh tani, po juve mund ta shtupni kështu siç është. Dhe më pas ta vishni me kokos. Dhe në fund fare shohim recetën për ta përmbledhur, meqense e përfunduam. Atëherë, për tortën më të thjeshtë të mundshme, pa pjekje, do t'ju duhet 1 litër qumësht, 2 pako puding vanilje, 100 gram çokoladë bardh, 4 lug gjelle sheqer. Gjithashtu do t'ju duhen 50 gram gjalp, 1 e 1 e 2 ta pako biskota pa yndyrë, sigurisht të thjeshta, pra pa asnjë shtesë tjetër, çfarë janë të llojet e biskotave tjera, të thjeshta të fare. Dhe 50 gram kokos pluhur. Dhe këtu tani po shihni përfundimin. Kjo është torta. Një tort super e shijshme që më besoni ka një aromë shumë të mirë. Zonja Vjollca të lumshin duart e arta që gjithmonë na bën gjëra të shijshme. Na ke sjell një tjetër ide kaq praktike që në shtëpi të përgatisim një ëmbëlsirë shumë të mirë me pak përbërës edhe shumë të shpejtë. Tani ato biskotat, nga që ne kemi hedhur kremin e nxehtë, janë bërë të buta fare. Domethënë është njësuar me kremin. Po. Dhe ti mund ta shumë lehtë edhe me një lugë të vogël. Kjo ishte receta. Tani, unë nuk do e provoj tani, do ta lë edhe pak stohet. Sigurisht, jo, do ta lëm në frigorifer tani. Vendos në frigorifer. Më vonë do ta provoj. Do ta shikoni dhe të prerë. Po, për kuriozitet, për shembull në vend të kokosit mund të vendosim ndonjë gjë tjetër? Çokoladë bardhë do ta pranonte shumë. Çokoladë bardhë e thërmuar. Po. Të kaluar. Fondente, të grirë. Me thik. Me thik. Me thik, kështu del ajo viza del shumë. Edhe kjo është një zgjidhje e mirë. Mund ta kishit bër, ama po bëre çokoladën sipër ta bësh dhe brenda, në vend të kokosit do të hedhësh çokoladën. Po. Mirë, shumë mirë. Një opsion, po, shumë mirë që t'i japim edhe ndonjë ide. Këto ishin recetat e dashur miq që ne përgatitëm sot. Zonja Vjollca je fantastike, na kënaqe si çdo ditë. Shqyrë që jam e moshuar dhe së mpritet mendja, se të kisha qenë qikë mërë, me gjithë të kompliment. Po jo. Do kënaqesh shumë. Po jo. Po ti je mësuar tani, pse? Jam mësuar, jam mësuar, jam mësuar. Për ditë. Me ty nuk jam mësuar akoma. Akoma, ja. Jo, jo, për punën, nuk jam mësuar kështu nga komplimentet. Po tani, ja, dy javë kemi bashkë, sa të kaloj dhe ca ko. Po pa tjetër. Rëndësia që ja kaloj mirë bashkë, me gjitha tu me zi presë që ti t'japësh mendimin të atë kur ishi jam. Po gjithmonë pozitiv ka qenë dhe duket ajo që është shumë e mirë. Jo, doja të kujtoja edhe një herë tjetër, ne biseduam në fakt me zonjën Vjollca intervistën,
pas pak do të keni mundësi që ta ndiqni një intervist me Rakip Lamaj. Mundohemi që të sillim edhe nostalgji në këtë program dhe zgjodhëm pikërisht këtë personazh i cili me shumë kënaqësi tha po, do ju tregoj historinë time të jetës. Rubrika nostalgjik të ka si veçanti, pra të kthehemi pak në kohë edhe të sillim gjëra të bukura. Kështu. Si mendoni, ta mbyllim, ti përshëndesim zonjat? Unë edhe pak. Apo të shohim edhe... Jo, s'ka problem. Ambisa do ta shohim të përfunduar në rrjetet tona sociale dhe bashk miru pafshim ditën e hënë në orën 9. Se kemi dhe fundjavën para të një, po, është e premte sot. Juroj, gëzuar festat, festën e një majt. Po, edhe kjo është. Ne i kemi fest, po, se shqiptarë gjithmonë në kam bërë fest. Po, festojmë gjërat mirë, ne gjitha festi bëjmë, fakt, edhe ato që zakonisht janë për protesta, po më mirë, pse, e marim kështu me qejf, po, sigurisht, edhe të shtunë atje në fest kemi pas, po, se kemi ma, se kemi mbyllur brënda. Kështu të dashur miq, ju përshëndesim këtu të gatuaj me zonjën Vjollca për sot mbaron këtu, të takojmë sërish të hënën me zonjën Vjollca.